Në territorin që mbulon muftinie e gostivarit, edhe gjatë ditës së sotme, ka vjuar shpërndarje e mishit të kurbanëve. Pej fëmi e bibi, drejtori i vakëfeve dhe në këtë rast, antari kryesisë qendrore të Bashkisë Fetare Islame të Maqedonisë së Veriut për menaxhim me kurbanat, tha se sot përfundimisht po shkon në vend njeti besimtarve. Ndërkaq siguroi se i tërë procesi që nga thërja, sistemimi në përpako dhe shpërndarja janë realizuar sipas standardit halal, ashtu siç kërkojnë rregullat fetare dhe në kushtet e larta higjienike. Në nivel të shtetit, theksoi ai, këtë vit janë tubuar mbi 4000 kurbana që paraqet një interesim të jashtëzakonshëm të muslimanëve të këtij vendi për të realizuar kurbanat e tyre nëpërmjet Bashkisë Fetare Islame. Lejoni që në emër të Bashkisë Fetare Islame dhe në emër të Reis Ulemas, Haxhi Shaqir Efendi Fetaut, në fillim të shprehi falëndrimet deri te besimtarët për besimin që kanë treguar ndaj misionit të Bashkisë Islame. Unë sot me kënaqësi dua të shpreh se ne emanetin e besimtarëve sot përfundimisht e çojmë në vend. Dikundi më shumë se 4000 kurbana ka pas Bashkia Islame si vjet, për arsye se deri sot ende është vazhdim, unë për numrin e sakt nuk mund t'ju a them, po bëhet fjalë për më shumë se 4000 kurbana. Këto 4000 kurbana janë thënë në gjithë territorin e Maqedonisë së Veriut, gjithsesi në 8 kompani të cilët kanë marrë leje nga Bashkia Islame. Në Gostivar konkretisht mishi i cili shpërndahet sot, kemi pas 50 lopë të cilët janë thërë ose 350 kurbana në thertoren Loku, në fshatin Forin, prej dje kemi filluar shpërndarjen, sot është dita e ditë që shpërndahem. Miftinia e Gostivarit ka pas më shumë se 800 kurbana, dikundi 400 kurbana janë therë këtu në Gostivar dhe tjerat në kompani tjera për hir të kapacitetit dhe mundësive të cilët kanë ata. Ndërkaq Hoxhi Jusuf Gjeladini, referent në muftininë e Gostivarit, tha se përvoja shumë vjeçare e ka bërë më të lehtë menaxhimin. Fal koordinimi të mirë me këshillat e xhamive, të gjitha familjeve me status të rrezikuar social u është dhuruar mishi kurbanëve, të cilët i kanë tejkaluar nevojat e medreses Isabeu. Dje filluam me shpërndarjen e kurbanave edhe atë në territorin e muftinisë së Gostivarit, duke filluar nga fshati Çegran dhe gjithë fshatrat rreth, më thon afër fshatit Çegran, Forin, Çajet, Balindolle kështu me radhë, këtu në medrese. Destinacioni i parë pra ishte në fshatin Çegran, në xhamin e fshatit Çegran. Falëndrojmë gjithë besimtarët të cilën a besuan kurbanat e tyre dhe duhet të ceki të theksoj si antari komisionit të në muftininë e Gostivarit për therjen e kurbanave, gjithë dhe më thonë janë shpërndar mbi 500 pako kurbana edhe sot më thonë planifikohet të shpërndar mbi 350 pako të kurbanave edhe në gjëmatin e muftinisë teritorit të Gostivarit, por edhe në disa institucione duke baruar edhe tek spitali, ku edhe i shpërndajtëm sot mbi 50 pako të kurbanave. Shfrytëzoj nga rasti që në emër të muftinisë, pra në emër të muftiut të Gostivarit, Haxhi Sabahudin Efendi Zendeli, të falëndroj dhe me njohje, pra të shprejmë gjithë besimtarve të cilën a besuan kurbanin, duke lutur Allahun fuqiplot që t'i pranoj kurbanat e tyre, edhe të shpërblemet të mirat e tjetër pa kufishme. Nga viti në vit, numri i besimtarve që njetin e tyre për kurbane realizojnë në përmjet të Bashkisë Fetare Islame, po rritet. Kjo fal transparencës që e karakterizon tërë procesin nga fillimi e deri kur mishi kurbanave arrin në destinacionet përfundimtare pra në derën e besimtarve apo të nevojtarve.